Pedagogu i përgjigjet Ramës, Enveri më përjashtoi nga shkolla, e ka prerë fjalimin tim. Pedagogu Sherif Bundo i është përgjigjur kryeministrit Rama pas publikimit të një videoje. Bundo shfaqet teksa fliste përpara studentëve të ekonomikut dhe bënte thirrje për të mos dialoguar. Por sipas pedagogut, video është prerë qëllimisht dhe nuk është transmetuar e plot. Studentët do të ulen në dialog pasi të jenë të organizuar dhe bashkë me ta do të ulen dhe profesorati. Studentët janë të brisht dhe qelibar, nuk mund të braktisen. Unë diem krenar që studentët mëftuan të flasë, citoi Bundo fjalët që sipas tij janë censuruar në materialin filmik. Ai ka dhënë dhe një përgjigje për kryeministrin që e cilësoi si enverist. Bundo pranoi se është i majt, por ka thënë: "Unë enverist jam përjashtuar në vitin e parë nga fakulteti për probleme biografie dhe fal dashamirësisë si një profesori. Ai e mori vetë përgjegjësinë dhe më mbajti si student. Unë sot mbaj një diplomë deri të dhënë nga qeveria e Ramës", ka thënë Bundo në një studio televizive.